من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد الله تنتوك إبايم حمد الله تنشيل إبايم حمد الله تنديتي ان توك ان اوي ان اير اتن زت اتفتفت چفار دو جانجين چفار دو سيتواته veç Allahun e madhënojmë. Salavate dhe shumë selame, pejgamberit ton, alehi salatu selam, i qojmë. Ashtë vule pejgamberis, ashtë fat i njërzis, që e patu Muhammedin, alehi salatu selam, dhe do ta kemi pejgamber të mbarë njërzis, derin ditën e lahtaris, në atë ditë, kur do delë në si përfaqe, e drejta, jo me lajen faumalun wala benun, illa men et Allahe bi kalbin selim. Ka thonë Allahu, aja është dita, kur do të dalin njerëzit para Zotit të gjithësis, nuk do t'ju bën atyre dobi, as malli e as femija, por do t'ju bën pun, do t'ju krynë pun, zemra e poqë. Për Allahun dhul gjelal. Allahun e pastroft, ja Rabbel Alemin. Vlazen me lejani t'ju përshëndes me Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. T'u e lutë Allahun e madhnushëm këtë ditë madhe, ditë veçantë, dita më e dashur e Allahut, dita në të cilën Allahu do t'a bënë ditën e kiametit, dita në të cilën nuk ka javë, e që se ka ditën e gjuma, edhe para se thret e zoni i sabahot në ditën e gjuma, veç njerëzit edhe e gjind flejnë, kurse krej tjerë mahlukat, qka ka folë Zoti Gjelle Gjelaluhu, rrinë me veshën kra, që thot populli, të e prit, a është kjo dita e kiametit, sepse ka me ndodhë në ditën e gjuma. Rinë me veshën këra të prit apo thret e zoni sabahut a ju e u thirë e zoni sabahut ju dha siguria edhe atu thujnë me zveti në këtë gjumo nuk ka ka në këtë gjumo nuk ka ka kjo është dita me cilin Allahu e ka dalu për i ditëve tjera Zotin a dhashtë mundësi me i bo hizmet kësoj dite për hatër të Allahut, në emën të Allahut, me Allahun, para ti kërë shumë falë, tu e kërku në dimin e ti, edhe tu kërku që me na falë Zoti, me na i pastru zemra tona, me na i udhëzu të devijuarit tanë, të cilët halon nuk e kanë kuptu rëndësin e kësoj dite, të cilët ende nuk e kanë kuptu rëndësin e gjamisë, rëndësin e besimit, rëndësin e namazit, rëndësin e namuzit, ti udhëzoj ata, po të na udhëzoj edhe neve, të na forcoj edhe neve, sepse edhe na kemi nevoj, vëllohi l'adhim, ton ka nevoj për ndihmën e Allahut, ton ka nevoj o vlazën me i kërku Allahut maghfiret falje, me i kërku Allahut hydajet, udhëzim, sepse pa udhëzim, na nuk do të keshë mundësi me kuptu të vërtetën për të vërtet, edhe për të ecë në bazë saj, formën dhe frymën më të mirë të mundshme, ai është një tjetër nuk ka, ai është i vetëm nuk, i cili nuk ka lindë, nuk e lindë askandin, është i vetëm i veçantë, të gjithë kanë nevojë për mëshirën e ti, të gjithë kanë nevojë për ndihmën e ti, ai nuk ka nevojë as për adhurimet tona, as për sadakat tona, as për zeqatet tona, as për agjerimet tona, e as për namazet tona. Na kemi nevoj, pra ndaj na e krymi detyren për hirtë Allahot. Sa her që ti falesh, sa her që vjen gjami, sa her që e kryni pun të dobishme për hirtë Zotit ati kofë shumë falë, di e vlojdashtun, se ti ki nevoj për atë pun. Ti ki nevoj për atë pun, ki nevoj për atë cilin e ndihman. Sa endimën dikonin, e shliran dikonin, mas pari vloj dashur logarite se jetu e shliru vetën. Mas pari logarite, si kur ta kish një barë të madhe, si kur ta kish një ngarkes të madhe, si kur ta kish një ngushtlak të madhe,
Realisht ti nuk i kurfar ngusht loku, po përdon dikonin me qliru, po dën dikonin me rahatu, po dën dikujt me aletsu, realisht ti e ke siguru për vetë vete në amën të Allahut, sepse Allahu nuk të kome të harru, nuk të harran Allahu, ta kujton Allahu e kujtimi Allahut Dhul Gjelal, ndajneve është ruaja e ti, na runë Allahu, na i letëson Allahu, na përkra Allahu, na i zvoglën kaderët Allahu, besa na i asgjësën, sa e sa kaderi ka pas me të ra, sa e sa problemi mi kry, e mbi supe tua ka pas me zvrit, për Allahu e ka asgjësën, po Allahu e ka anashkalu, po Allahu e ka zvoglu, po Allahu Dhul Gjelal e ka bo që qaj shërë i cili është kurdis, po kurdis shërë i madhë, kurth e madhe, Allahu Dhul Gjelal për e shëndrën qatë kurth edhe qatë kader edhe për shëndrën Allahu në khajrë për ty. Qatë shërë për shëndrën Allahu khajrë për ty e nuk i dijet vloj dashtun, ma dje kjo është edhe mësimi islam edhe koncepti besimi ton, se njeri ju në middis shërri e gjenë khajrin. Edhe runa zëtë mundet me umshef shërri, middis khajri. Mundet me të umshef shërri, middis khajri. Për këtë arsye, nëse dënë hajri hajrë me të dalë, hajri hajrë me të dalë, e mira e mirë me të dalë, rigati me ibadet, rigati me istikfar. Thuje stakfirullah, thuje stakfirullah, se ti nuk i din të gjitha. Ti nuk i din të gjitha, na nuk i dimi të gjitha. Pra ndaj një pjesë të këtyre gjërave e kemi obligim të dashurit e mi, me pas kujdes se një pjesë e jona din ka herë edhe me paragjiku, edhe shpesh herë kemi një inati, një huj, thëtë populli që ka e prish burrin, burrin nuk e prish kur gjafi, mirë po njeriun, i cili shpesh herë luhatët burnia e ti edhe guximi ti, e ka mundësi me e dëmtu rënd, ka mundësi me dëmtu edhe huje. E besimtarit nuk i ka hije me pos huj, kur është e vërteta duhet me pranu, pa më varsisht, prej kuj nga dë qoftë ajo e vërtet, nga duhet me pranu dhe duhet me marë. Edhe nëse është fjalla e djetarit më të mëdhë, që është kanë thonë krejt imam të tënë, si kurse imam Ebu Hanifja, imam Maliku, imam Shafiu, imam Ahmed ibn Hanbeli, e shumë e shumë djetare, ulemoa, komentatore, shkenstarë të dinit të në islam, kanë thonë me bova ki, fjalla jenë, me kundërshtu hadithin e Muhammed a.s. Hadithin e Muhammed a.s. Se për ajet ma nuk po diskutojmi, na nuk po diskutojmi për ajet, po po flasëm për hadith të Muhammed a.s. Me bo vaki, fjalla jenë, me konë kundërshtim, ka thonë me hadithin e Muhammed a.s. Thëtë që kam i po fjallës tam, thëtë kap në fjallën tam e për muri, gëditinë, dhe mon gjuane, edhe hedhë në shumë më largë të mujshit me gjujtë në fundetit gjune. E fjallën e Muhammedit a.s. merne, sepse aja ka me konë shpetimtar për ju, aja ka me konë nurë për juve, aja ka me konë dritë për juve, sepse Muhammedit a.s. ka ardhë për menat të rasur rrugën drejtë akiretit, ka ardhë pejgamberin a.s. me najlon disa porosi të cilat si kur na ti kuptonin, të i koptonim më bukur edhe të njejtë në ku ato porosit të i praktikonim formën dhe mënyrën më të mirë të mëshme qësh e kanë praktiku djetarët e mëdhej edhe njerës që janë e vlijatë të dashtën të Allahut Dhul Gjelal që kërë përmenin emnin e Allahut ju dridhët zoni e ju rënqetët lëkura edhe ju lëtojnë sytë edhe kanë knatësin kërë përmenin emrin e Allahut edhe kjo përjetot kjo nuk ka mundë si lopësi me përshkru këtë përjetim të kësoj knatësie të e përmen emrin e Allahut Dhul Gjelal gjithmon ata kanë arritë dashurit e mi të e posë synim knatësin e Allahut nashta edhe kalon vetën keq edhe nashta shumë prej tyne të dashurit e mi, shumë gjona elementare të jetës tyne ja kanë mohu, vetëm e vetëm me i dhonë për përsi mësimit, edhe leximit, edhe shkrimit, edhe shtjelimit, edhe të njëjtë në kohë komentimit, që ne si gjenerata që vim pas tyne, me i marë gjonat e leta, edhe me i kuptu, edhe me i praktiku, sa që ka plët për tyne, kanë posë edhe armi që ata, kanë posë pasha zëtin, kurthtarë, cilë
Kafirët i kanë vënu kurtha, e i kanë vënu nërkomza, e i në munu me i rëzu, e besa i kanë burgos, e besa i kanë luftu, e besa vlazën një pjesët djetarve, kanë me të dashur të mitë që ka përderdhur, sa që një pjesët e tyne i kanë zonë dështë edhe vdekja në për burgje, e të uritun, e të eqtum, e të undum, e gjusë plisin, gjusë aponge, mirë për nuk e ndërzu. Mirë për nuk e ndërzu, edhe të dashur të mi, aja ga dishmëri e tyne, për me qëndru së të ikë, për balë gjithë fastuhive të mëkateve, se këtë dynja o vlazni, këtë dynja nuk o peshë të zëti. Zëti këtë dynja ja e për ati që e dënë edhe ati që se dënë. Zëti ja e për tonëve këtë dynja. Kush dënë me morë, bëjrëm, veç një kush duhet. Këtë duhet me punu edhe mu munu. Mirë po, ahiretin, o vallohin, dyja ja mu qënë kom, nuk ja e kujna pas ati cili bjen shahadet, edhe vdes me shahadet, edhe enin vetën për besimtar musliman. Kushdo që ju thotë nëryshe juve, vallohin veç është të gabu aji, edhe rënd është të i mashtru njerëzit, sepse e vërteta, realiteti, aja nuk ka mundësi me ndru në asë një rëthon. Për këtë arsye, ne si besimtar, ja kemi bërç të madhët zëtë, me falenderu, mu konë mirë njës ati, edhe të njëjtën ku o vlazni, mos mu lodhë në rukëtimin të në drejtë knatësive të zotët, sepse insani din mu lodhë, ne imi njerëz, njerëzit din mu lodhë, din me u strukë, din me u largu, njerëzit vlazën të dashur harrojnë, për këtë arsye e ka caktu Allahu Dhul Gjelal, ditën e gjuma që na me mësu, që na të njëjtën ku me u përkujtu, na vlazën me aqit nërmenë, obligime tëna mi rikujtu, vetëm të e rikujtu njëri tjetërin, e arrimi knatësinë Allahot, sepse senet harrohen, e sidomos në jetën e kësoj bote që është bo shumë engarkume, jeta kësoj bote është bo shumë dinamike, njerëzit leqi po harrojnë të dashur të mi, por edhe të njëjtën ko, po menojnë si kur në këtë dynjo nuk kanë melqu. Po mendojnë që kur nuk kanë me dek, a gjdo dhe t'jemi t'u përcil të dashurit ton, edhe njerëzit ton, edhe njerëzit dhe më thonë për botën e përjetësis, për ahiret, për të varezat, edhe ashtu na mendojmi se ka morë fund jetë a kësoj botën me vdekjen e njeriut, për kundraze, besimi jo në islami pasër, i thret njerëzimin, edhe të njëjtën ku i thret besimtart, amon ju kuft, kujton e vdekjen, kujton e momentin, kur keni me dalë para Zotit, se pasha Allahin e madhë, Dhul Gjelal, vjen e një moment që kusht nuk ka mundësime të ndihmu, përvecë se imani ytë, përvecë se punët e tua të cilat i kemi të bu. Edhe kjo prezence ju janë gjami, edhe kjo ardhë janë gjami, me gjithë angazhimin e madhë, me gjithë sakrificin e madhe, sepse sëtë t'jesh edhe i angazhum në punë, për dhe t'njetën ko t'jesh i angazhum me dëtyra tjetra të jetës, e cila o bon një jetë shumë dinamike, shumë engarkume, për nga obligime që ofshin familjare, që ofshin individuale, që ofshin ato obligime shoqënore, edhe njeri u gjenë ku për me ardhë me i përgjigjë urdhët Allahu Dhul Gjelal, të gjitha këto sakrifica, Allahu nuk kom ja u harru. Kur? Nuk kom ja u harru, kom ja u rezervu edhe kom ja u letësu, ma djenë momentin kur është mas fështiri insani për me dhonë shpirt, me dhonë me kallaj lak, insha Allah, edhe të ra shahadet, edhe të kërkun dimen e Allahot Dhul Gjelal, që me arrit të bukurin gjennet, insha Allahu, të barëka u ta'ala. Andaj vlazët të dashur, njeriu kër e paramendan se është vetëm një pjesë të vogël të botës në të cilin kom e kry. Po kom marë momenti o vlazën që kemi me dalë para Zotit. Po kom marë momenti o vlazën ku kanë nalon vetëm. Kejt kanë me shku prej shpije, kejt kanë me këthy jetës, se Zotit ka caktu i gjalli me gjalli, i vdekurin me të vdekurin, të gjitha obligimet e tua të cilat ti je munu botën me rrutullu për me arrit diçka për kësoj bote, u krye pat puna. Ta shte kemu balafacu me punët e tua. Punët e tua kanë me të prezentu, të kofshin të mira i lumi ti. Keme arrit knatësin Allahot, në udhëbila, të kofshin të këqia, dije se domin e aty në punëve ti kemi përjetu. Pra ndaj vlazën të dashur, gjithmonë se herë shejtoni dënë me të mashtru, mos me falë një namaz, mos me boni punë të mirë, mos me full fjallën e vërtet, mos me adhon krahën drejtsis, mos me adhon krahën të marës, gjithmonë me në natën e vërët, gjithmonë kujtu ditën, kur kemi me dalë para Zotit Gjelle Gjelali Hu, sa që njeriu në kujtesin e ti, ka me munue, me gjete, me hullumtu qoftë edhe një vepër, sa do të vogël që e ka bo, po është vepër e mirë,
për me arrit kënaqësinë e Allahut të barekau taala. Por të dashurit e mi, ndoshta ka më kon shumë vonë. Ndoshta ka më kon vonë, pas Allahun edhe ata të cilët e mohojnë Allahun, e luftojnë fenë Allahut, e luftojnë kulturën e dinit islam, edhe japin gjithçka dhe shpenzojnë gjithçka për mi pengu njerëzit drejt kënaqësive të Zotit Dhul Gjelal që e nis, edhe ata nesër puna e parë si t'ju nxan deka, ke po njëri kur do me dek. Krejt njerëz që dojnë me dhon shpirt, i madh i vogël, muslimane jo muslimane, tom pa dallim kur dojnë me dek e lojnë një far Maroku, e na që jesëm knena, e ata që shkojnë anena, na që jesëm knena, na e lojnë një far Maroku me di çka doshti me thonë. Çka to çka doshti me thonë, ato na ka kallëzu Allahu Dhul Gjelal. Të gjithë kanë me thonë, o Allah, ama mundëson edhe një herë më u këthy për fillimit, të gjithëve. Edhe aji cili ka punu vepra të mira, kur që ka do veprës të mire, që ka do namazet e islamit e imanit, edhe aji ka me thonë, pse? E din se shpesher i kanë ikë disa vepra për shkak demelije, i kanë ikë disa vepra për shkak neglijence, i kanë hypë, do të thotë, të gjithë tha gollet e dynjos, ka harru se golja kryesore e mbesimtare do duhej me kont, a thuvall, a jemi pi banurve të gjennetit, a runa zët jemi banurve të gjennemit. Na duhet me bo këtë pytje. Për dhaj tjetër i cili është largë islamit, kur nuk ka një për fjallin Allahu Akbar, kur nuk do me një për islamit, kur nuk do me një për dinin islam, kur nuk do me një për obligimit e tindaj Allahu Dhul Gjelal, edhe ajtë njëjtë e ka me thonë, o zata ka mundësi mu këthy për mu përmirësu, jo për me ushtu vepra, se ati i mungoj në sensë të gjitha vepra, sepse në sensë i mungon vepra kryesore cila është shahadeti, i mungon. Ai do më orë për fillimit me fillu. Mirë po, kam baru. Allahu Dhul Gjelal nuk e kalon ligjë dë vetin. Për këto nuk ka bo këtu amnesti ma vizet për kërkomin. Më u këthy as për pejgamber të vetë, as për shahidat e vetë, as për evliat e vetë, as për njerëzit më të veçantë, e rusullu, e lëkhatemul, e mbija, as për pejgamberin a.s. Për du më këthy edhe njerë, nuk ka më këthy. U kry, aja që ka kalu, ka kalu, aja që ka shku, ma nuk thehet, aja është ik, aja cila të vjen, ti nuk e din aja mrin aja, aja nuk është ndërë tane, aja është ndërë të Allahot, aja nuk është mundësit e tua, aja që ka është e jutja, aja është e cila ti së dje. Edhe vlazën të dashur, na nuk e dimi të dashurit e mi, sa njerëz mundëm me arritë, edhe sa mundë mos me arritë, sa ka mundësi edhe sa nuk ka mundësi. Të gjitha këto jenë dijen të mlumit Allah Gjelle Gjelaluhu, jenë caktimin Allahu Dhul Gjelal, edhe Allahu Dhul Gjelal për me na bindë neve, thëtë Zoti, Wallahu ja'lemu, wa entum la ta'lemun. Allahu e din, e ju nuk e dini. Allahu e din, e na nuk e dim, e deri sa Allahu Dhul Gjelal e din, e na nuk e dim, atër në do duhej me ju përshtat dijes Allahot, në do duhej me ju përshtat kënaqësis Allahot, në do duhej të ju përshtatemi programit Allahot, në do duhej të ju përshtatemi vullnetit Allahot, jo programi Allahot ti përshtatet njeriut, në asë një rëthonë, për në do duhej të ju përshtatemi ati, Gjelle Gjelaluhu, se na kemi nevoj për Allahum, e Allahum nuk ka nevoj për ne në asë një rëthonë. Në asë një rëthonë. Andaj e lusë Allahun të barëkë u ta'ala, që edhe gjumaja, edhe gjamia, edhe namazi, edhe ledzimi Kur'anit, edhe pendimi jënë para madhënisë Allahut, edhe vepra tonë të mira, cilat i bojmi gjatë ditës e gjatë natës, edhe kërkim falja të Zotë jënë për mëkate që i kemi bon, se nuk ka njeri pa mëkate, nuk ka njeri pa të meta, nuk ka njeri pa lëshime, veç Allahu është i plët, të gjithë na tjertë kena nevoj më u plëtsu, të gjithë na kena nevoj më kompletu, të gjithë na kena nevoj me kërku ndihme në Allahot, mirë pa një vlazën duhet me kuptu, nëse na e kemi gajle, që është të popullit të pak e zëti shumë. Kjo është fjallë shumë e venë, aj që munuhet pak, Allahu Dhul Gjelal do t'ja letëson pjesën tjetër, sepse Zoti kështu ka dashtë që njëriu me kuptu se ky insan ka nevoj për ndihmen e Allahut. Nuk donë Zoti kërkonin me qu asë në gjennet e asë në gjehnem me zërë.
Njerëzit kanë me zgjedhë si me shku në xhennet me qef, si me shku në xhehenem me qef. Kush don për xhennet, xheneti ka detyrat e veta, xheneti ka rrugët e veta. Rruga për në xhennet është rrugë në të cilën Allahu xhelle xhelaluhu e ka caktu, nuk e kemi caktu na. Ai i cili don dikujt na miu i dhënu, le të i dhënohet Allahut. Mos i dhënohet hoxhës, mos i dhënohet predikuesit, thirrësit, i cili tret në rrugën e Allahut. Allahu e ka ndalu, Allahu e ka caktu, Allahu ka kallzu. E neve na kalon vetëm një obligim. Ai obligim është njerëzve mi u kallzu, edhe ato mi u kallzu para se mi u kallzu me fjalë, mi u kallzu me vepra. E na që të vllazë, mi u kallzu me fjalë, nuk ka thonë Allahu ton. Ata që mirën me studimin e këtij islamit, e ata kanë obligimin alo më të madh. Për këtë arsye, na cilët e kemi pranuar që të jemi, do të thotë, trashëgimtarë pejgamberëve, se pejgamberët e Allahut nuk kanë lënë mall për të trashëguar. Pejgamberët e Allahut e kanë lënë që dije cilën e kanë përcjellë prej Allahut, edhe njerëzit dietar të hoxhallar të thirrësit në islam e kanë obligim me tregu, me shpjegu, me shtjellu, me mbjell farën aty ku është bo ugar. Na shpesh herë mundohemi me mbjell farën aty ku është asfalt, aty nuk bin, se aty nuk është e përgatitur për me bi. Andaj të dashurit e mi, të gjitha këtu e kemi. A në një pikë tjetër, atër him edhe xhamati, edhe shoqënia, edhe njerëzia në një pikë caktuar. Cila është ajo? Të dashurit e mi, ajo është na apo mundu me i thirë njerëzit me vepra. E për me vepra këtu nuk amnestohemi asnjë. Ty në është atë kur, ty mos mi thonë dikujt na falë, ty nuk të vetë zoti pëse si ke thonë. Kur? Heq! A ty të vetë Allahu dhu gjelal, a i ke mashtru, a si ke mashtru. A i ke trathu, apo si ke trathu. A i e sil mirë, apo nuk e sil mirë. A i ke parasysh, të vepra tonë jena, a për të fjala, a ju ke thirë, a si ke thirë, e pas taj këtu nuk jemi të barabartë. A i cili e ka morë përgjëtsin për me i thirë, e... Na, cilët e kemi marë përgjëtsim për mi thirë, nëse nuk i kemi thirë mirë, nëse nuk i kemi josh mirë, nëse nuk kemi silë mirë, nëse nuk i kemi argumentu fjallët e tëna me punët e tëna, atër na kemi me dhonë logari para Allahot, ati i kofë shumë falë, inshallah zote, na me rahmetin e ti kome na trajtu, gabimet kome na i falë, më katët kome na i mbulu dhe të metat tëna, po dhe të njëjtë në ko, na inshallah kemi me kompletu në një tjetërin formën dhe mënyrën më të mirë të mëndshme, inshallah dhul gjelal. Allahu ju rujte qofshët faqe bardhë, më bën me dije stafi se dykush e kalon kërën një golf i kaltër të thëtë, e kalon kërën midis rrugë, kështu për më shkru. Kështu që mundë si vloj dashtu, mëse le kërën midis rrugë, se nuk lijet kërën midis rrugë. Mësë pare, edhe rruga këtu nuk u dzënë mu bloku në asë një rëthonë, edhe ashtu i namet paka, pëshën i sa pak i namet, e ki prasysh kjo të regën qartazi, që njerëzit tanë, gjemati ju në cili ka prezentu të këtu, më tash nuk është. Ku është kuaj? A i nuk e ki parasysh se sa gjamija tona, me gjithë mundin edhe për kushtimin e madhë që e kemi të gjithësi ju që e mboni me sadakat e juja, si na që e menagjojmi me stafin tunë. Mirë po ata ka ndalë jashtë Kosovë. Ata ka ndalë pjesë shumë e madhe, jashtë Kosovë. Ka ndalë jashtë Kosovë, nataliteti është të ra, në gjithë dit e të poshtë, logaritet e vlojdashtun, do më thonë në qytetet tona, si logaritët qytetit Mitrovicës, një prej qyteteve të mëdha të Kosovës, logaritët para 15 vjetë, para 20 vjetë, lindshmëria ka qenë gati 90% më e lartë se sa është sëtë. Nëse brenda 12 muje kemi pasë voglësh apo foshnje, cilët kanë lindë deri 12.000 në vitin 2002, një statistikë, 12.000 fëmijë vegjël brenda vitit 2002, a në brenda vitit 2017, as 2.000, logaritet e, as 2.000, shkollat jënë të mbyllë, edhe tash halo ma keqë, të dashurit e mi, në disa vendet ka tunët larkëta, edhe gjamiat i ka mbyllë. Për mundes njerëzë, për si s'ko njerëzë, me që ka mu falë, me kënë mu falë.
E, nuk po dojna, shteti s'po dojnë me ho perspektiv, së është dënon mas hajnije, mas pislëgjëve, Allah ju dhe zuft, ja Rabbel Alemin, nuk po dojnë perspektiv, po të drenon edhe na i kina fojet, po edhe na i kina fojet, a, të të me pranu, edhe na i kina fojet, së po kina që përshku rëktar të huja kërysh, e, nuk po dojnë këtu me punu, nuk po dojnë me punu, po, kjo është e vërtet, se shumë prej firmave mu po më thrasin, e po më thojnë, na po ly po më punëtor nuk po gjejmë, s'po dojnë me punu. Po do, kjo është e vërtet. Do mom, sa do të më kritiku udhëhetsin, do të më kritiku edhe vetë vetën tonë. Po, do të më kritiku edhe mirë. Tjetërin ku nuk po dojmë me shtu numrin, a kërcënimet prej slavëve i kena të në unë, të e po vetë djetë i grekë që a thanë. Ku gjenë të shqiptarë, do të me mytë, me hongër për gjallë. E ki për asysh. Këne na sa të munën, veç mos mushin. Pas qasë zotin, veç mos mushin. Shki jetë se të fshin të farujnë. E ki për asysh. E na po mjaftojmi me një gjëmë që vëlloj dhe ariju halo s'karon me fjetë se pesha që temperatura s'karon në minës halojen temperaturat e larta. Që është farë thatësie ka morë, të donë që të mi që 3 mujë ditë për mujën e 4 e mi të i asë një pikë shi. A ditë nuk onë një dhe stërpikë atë letë asë asë pluhinin se ka je. Këto janë gjynohet tëna. Këto janë dhe thëtë ato e gërësit e mkateve tëna. Andaj, inshallah zotin e ullëzën. E na drejton, e na fal, se Allahu dhul gjelal, ti kur mëse moj derti, vloja em, para se me përfundu, kur mëse moj ti dert, a dën ty zote nuk dën, ty zote dën shumë. Po problemi maj madhasht, na a e dojna zote na jo. Na, a jena ata cilet, thujna e dojna Allahun, por na dojna me dosht Allahun që shdojna na. E për me arrit me dosht Allahun, jo që shdojna na, po që shdojnë Allah. Qëtu ka dalim? Këto dalimi, se edhe atë rakijashin me shku me vetë atje në kofa atje, tupi rakijithat edhe une du zëtin. Edhe atë këckarin atje në këck me vetë, edhe a i thët une du zëtin. Ta më thëjnë e dojnë a zëtin. Mirë pa, nuk duhet zëtin që është dënë të e zëtni, për duhet me dojnë zëtin që është dënë Allahu ati i këfë shumë falë. Lutëni vlazën, lutëni që Allahu të na ruaj vatanin tënë, të ruaj shoqnin tënë, të ruaj llojin tënë. A pishë sa ka laj një emigrim i vogël, ato po po liberalizimi i vizave. Po më po vakime ndodh liberalizimi i vizave, sa që ka njës tash këta, u dhejtë sa tënë, po dhejnë, s'po na jep liberalizimin e vizave, se jena muslima. Kjo rrane kullume është. Kjo rrane kullume, prol, prol, han qeni, or, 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 or. Kjo absolutisht nuk o të bëjmë e realitetit. Hiq! Po vlo jam, jini të korruptuaj, jini hi lugave që haj me det, pashaloj kush që ju në zirë nuk o, e tani në fund, leja fojnë identitetit tënë. Jo, mësja leja fojnë identitetit tënë, se ma shumë konë Evropë musliman se konë Kosovë. Veç Franca ko 7 milion musliman, veç Gjermonia i ko 5 milion musliman. Mësja leja fojnë, ti, ama ti, ti që s'folesh kur razmesh, a detas, kur se i krakim për i gujë, mo mëse përmeni, hiq, hiq mo, absolutisht, së është kjo e vërtit. Sepse populli barë nuk ato hongër. A pe vrejni vlozën, vështë një po du me thonë, se një turbulencë e vogël në popullin tënë, me ndodhë sa të brisht jemi. E këptoni, jo të s'po thamë të prisht, jo me pë, po me bë, sa të brisht jemi, sa pak jemi. Menë rani shka përderdhemi, menë rani neve na hupë, jo fija, se me na pasupë fija, ishëm që me i madhe i vogël. E vallohi, pa e gjithë nuk e këshëm lanë. Po dërëu në ka hupë lamëshe. Allahu në falë tja Rabbel Alemin. E në udzoft, e në drejtoft. Lëtë një vlazë se zdihet kujna i pranohet. Zdihet kujna i pranohet. Allah ishë Allah pranan, e qofë që të faqe barë. E ku në ka u liha dhe astagfirullahe, li ju alekum. A për në thretë kushe zonin, a për më dëkët pas ka me jetë vetë me tira zonin. Qëmarë, hajde Allah i të rritë. Diturin islame, po kush me na e ble diturin islame, o, gani, o, Allah i të rujtë, ja, rabbe. Vlazën, diturin islame me na e ble për hirtë zëtët, me na e ble diturin islame se valoj se ble diturin islame. Pasha zëtën tani për e me du me thoni pasu më lotë durët. Diturin islame për hirtë zëtët, edhe që se ledzën ti, i vjen diko që ledzën. Bleje, bleje, se ki, insha Allah, ki insha Allah dobi në emën të Allahut Dhul Gjelal. Qërë edhe një më sharani, dykush më tha një ditë, hu është ta përmarani gjamija të reja, a pishëni që s'kini me posë gjemot. Unë e moj me në fëmijë më konë, këtu në është ta kopja atyune që i kanë punu në këtë gjami ku jena sëtë.
Më thëjshin që po dojnë Shqipëll me maru gjami, fmi më konë, e moj men. Ko është ka më falin ta? Qështu kanë thonë? Po alhamdulillah, ka që zoti. Na dojna me maru, inshallah dhe në Brëbëneqe, edhe në Vërnice. Pi marujmë, dvogla, dvogla, po një shaj e islamit le tjetë. Qura ata, e din që sa të ka e tyne, ata sërbëslavë, edhe ku të gjeni katort thive, jo kish, pa katort thive me mujt, edhe 99% kishave tyne nuk janë, si në konë shqiptarve, katolikve, ose në konë të ortodoksve, si në konë shkijive, e ki prasysh. Po shqiptarët e kanë pranu fenë islamit, alhamdulillah, e që kanë po ata, një shku i kanë slavizu. E na vlozo kanë ishajt islamit, dojna me lonë këtu, këse tu ka ju mbre, e junja bre është, nuk jena ordhna këtu prej kërkojitit, prej këtu i të zotin e ka kriju. Allah e din gjellë gjellë hu. Këto du të me morë vesh mirë këj popull, edhe këj milet, edhe këj shqiptari. Se na nuk jemi ardha cak, na jemi auto këtën të këntën. Allahu gjellë gjellë hu, na u dhe zoftë ja Rabbel Alemin. O, Allah, joja, që, shumë mare me pas punu, shteti junë. Pasha zëtin, kishin lip Gjermand morë me punu kësu. Pasha zëtin, me pas punu me halal, të port e shtetit tënë. Jo me lip këta me dollë, pa dhe ata vlasnit edhe mutra tënë a mërgjimtarë që i kam pas dollë viteve të 90, a ju kujtojt juve, që pa të metë thotë popëllë jënë, të dashurit të mi, kishin orë me orë, kishin lip me orë me jetu në kësu. Aqë ko këtu mundësi, pa resursa, në që ka thujna, veni ju në është i pasur, a fukaralloku është maj modhe. Shë shumë interesantë të kje. Veni pasur, pupli fukare. Allahu dhu në gjelal, ju këtu në gjep, këtu. Në zemër, për këtu në alë, s'po gudzoj me thonë, se duhet ka pak me mlu, haji, Allah e boftari, Zotë i rujt, i shala na uzën Allahu, Allahu i shala na drejtan, edhe na bashkan.